ndarë mendime, për të ndarë diskutime. Kam kënaqësinë të ndaj studion me zotin Artan Shytaj, profesor në Universitetin e Arteve, njëkohësisht edhe kandidat për Komitetin Ekzekutiv të FSHF-s. Zoti Shytaj, faleminderit që jemi ne. Faleminderit. Në Universitetin Marin Barleti kërkoj ndjes për ndërhyrjen, po më intereson që është evidentohet fakti i Barletit. Por plotëson informacionin që është i nevojshëm. Ju kërkoj ndjes për ndërhyrjen. Ju keni qenë vetë në fakt kandidat për Komitetin Ekzekutiv. Çfarë ndodhi në asamble? Pse gjykata e Tiranës mendoni se nuk e njohu rezultatin dhe në farë mënyrë nuk një zgjedhjet në tërsi? Po ne me aq informacion sa kemi patur sot, besoj që gjykata për herë të parë në historinë e regjistrimit të një asambleje ka kërkuar informacionin e domosdoshëm për procedurat. Sepse në fund fare zgjedhjet që janë elementi kryesor i demokracisë nuk kanë të bëjnë shumë me rezultatin, siç kanë të bëjnë me procedurat. Dhe meqense në asamble votojnë anëtarët e federatës, gjykata me të drejtë kërkon që të certifikoj atë që quhet organi më i lartë vendimmarrës i federatës, që është asambleja. Pra, nëse asambleja është e rregullt apo jo, është e ligjshme apo jo. Dhe për këtë kërkon me të drejtë që të gjithë, besoj unë, të gjithë anëtarët e asamblesë që kanë votuar të tregojnë, të shprehin statusin e tyre në raport me ligjin që thotë që duhet të jenë edhe ata persona juridik të regjistruar në gjykatë. Unë besoj që kjo është kërkesa e gjykatës. Dhe normalisht, i domethënë ata që cilu ju kështë kërkuar pra organeve ekzekutive të federatës, duhet të paraqesin në gjykatë, nëse nuk i kanë paraqitur, dokumentat për çdo antar që ka votuar, nëse ai është në rregull apo jo me statusin e vet të si antar i federatës, pra që të ketë plotësuar gjithë dokumentat ligjorë që i bëjnë ata antar me drejta të plota juridike. Ndërkohë, zotë Shytaj, vetëm pak minuta më parë, kemi edhe një reagim nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit në lidhje me këtë gjë. Përmes Report Televizion të lishikuesit kanë patur mundësi që të njihen, por unë doja të ndalesha shkurtimisht në disa rreshta. Nuk ka rrezim vendimi, ky proces nuk cënon kurrësi legitimitetin e zgjedhjeve. Gjykata thjesht kërkon dokumenta shtesësh në mënyrë të përmbledhur reagimi i FSHF-s. Gjykata nuk e dim arsyen zyrtare, sepse ne nga mediat jemi njohur. Gjykata ka kërkuar dokumenta shtesë. Për mua, nëse gjykata kërkon dokumenta shtesë dhe në dokumentat shtesë për një pjesë të antarëve të cilët nuk kanë vendim gjykate e regjistrimi, unë nuk besoj se është do të quaj legjitim një asamble të tillë, një gjykatë e cila e ka të qartë që pikërisht është ajo që certifikon antarët e federatës. Pra, siç kërkon nga federata sot që t'i çojnë dokumentat e regjistrimit për të regjistruar vendimet e federatës, organet e reja drejtuese, po ligji kërkon që çdo antar i federatës të jetë i regjistruar në gjykatë dhe unë nuk besoj se gjykata do të pranojë, unë nuk besoj që gjykata do të pranojë që të certifikojë një vendimmarrje të një organi drejtues të marë nga një pjesë e antarëve që nuk janë në rregull me dokumentat ligjore. Kështu që është një nonsens thua që është thjesht kërkesë dokumentash, kërkon dokumenta që nuk i kanë antarët. Ndërkohë, zoti Shytaj, çfarë ndodh në një rast të tillë, nëse edhe dokumentat shtesë nuk e bindin gjykatën, rrezikohet Federata Shqiptare e Futbollit të përfshihet nga zgjedhjet e reja? Nëse gjykata konstaton që antarët që kanë zgjedhur këto organe drejtuese nuk janë të ligjshëm, gjykata kthen mbrapsht në mënyrë definitive dhe i quan të paligjshme këto vendimare, nuk e ka bërë sot këtë, është e vërtetë që thot federata, ka kërkuar dokumenta shtesë dhe unë besoj që është kështu. Por, dhe nëse dokumentat shtesë që i shkojnë, vërtetojnë që ato antarët janë të ligjshëm, do t'i njofi këto vendime, dhe do t'i njofi organet e reja drejtuese, personat që janë zgjedhur në Komitet Ekzekutiv, apo si sekretari federatës. Nëse gjykata thotë që nuk janë antarët e duhur, atëherë është normale që antarë jo të duhur kanë prodhuar një vendimmarrje nul, pra votimet nuk njihen dhe për pasoj nuk janë ligjërisht të zhvilluara, që do të thotë që federata që nga data 7 shkurt e mbrapa nuk ka organe drejtuese për gjykatën. Do të thotë që duhen bërë zgjedhjet prap për ne
ndërsa për herë të parë për gjykatën. Ndërkohë do të ndalemi tek ajo se çfarë ka ndodhur me shtat shkurt. Si rradh herë ndoshta zgjedhjet Federatës Shqiptare të Futbollit kanë prodhuar një debat madh për opinionin sportiv por edhe publik në tërësi. Ishin 12 shoqata të regjistruara si kandidate për të votuar në këto zgjedhje, por që kandidati Bashkim Fino ka patur shpesh herë dhe akuzat e tij se shumica prej tyre janë shoqata fantazëm. 12 shoqatat ishin problemi i vetëm i zgjedhjeve apo kishte probleme edhe me delegatët? Atëre, problemi i shoqatave rajonale është një problem kompleks për ligjin, i cili është elementi kryesor që vlerëson vlefshmërinë apo jo të një vendimmarrje. Ato nuk janë shoqata zyrtare, është normale që ato janë shoqata që bëjnë aktivitet, por ne flasim për dy standarde, për standardin, domethënë popullor, në thonjza, dhe për standardin juridik. Për standardin juridik, ato nuk janë. Tashti, argumentat, justifikimet, si thuash, faktet, në thonjza, që në uparaqiten aty, apo përpara që këto vlenë, sepse këto kanë funksionuar, nuk janë për gjykatën të mjaftueshme për ligjin. Ligji kërkon disa rregulla, disa kritere dhe thotë që nëse ti je regjistruar në gjykatë, thotë ligji shqiptar, dhe jo vetëm një, por ligji për sportin, ligji për OJF-t dhe kodi civil, pra vetëm kur ti je regjistruar në gjykatë, njihesh juridikisht. Kjo tash kemi përballë një këndvështrim që thotë këto janë të vlefshme se kanë qenë. Kemi edhe këndvështrimin që thonë që këto janë të vlefshëm në momentin që regjistrohen dhe meqense një pjesë e tyre nuk janë regjistruar, nuk kanë qenë regjistruar ditën që është bërë asambleja, kjo i vë një pikë pyetje të madhe për mendimin tim ligjshmërisë. Nga ana tjetër, në atë asamble ka edhe disa probleme të tjera morale, të cilat në sport janë për mua po aq të rëndësishme sa pjesa ligjore, patjetër pjesa ligjore është e rëndësishme për gjykatën, por mua personalisht janë të rëndësishme, është e rëndësishme edhe fakti që kush voton, sa votojnë, dhe unë patjetër e kam thënë dhe përsëris që fakti që treçeregu i asamblesë ishte nga njerëz që nuk janë të sportit. Fakti që treçeregu i asamblesë ishte nga njerëz që diku tjetër jetojnë dhe diku tjetër votojnë dhe nuk përfaqësojnë ato klube, atëherë i vë një njollë të madhe morale, një pikpyetje të madhe morale produktit. Që do të thotë që kanë votuar njerëz që realisht futbollin nuk e njohin, realisht futbollin nuk e vlerësojnë, realisht aty kanë shkuar për të plotësuar kërkesa, nevoja, halle të dikujt, por jo për të pasqyruar realisht frymën ose nevojat që futbolli ka dhe për të zgjedhur njerëzit që ata mendojnë që realisht mund të zgjidhin këto probleme që futbolli ka. Kështu që për mua personalisht është më i madh problemi moral. Apo jo, i cili natyrisht nuk prodhon ngërçe ligjore, pastaj problemi ligjor është ai që ka nxjerrë gjykata. Për mua personalisht, mënyra se si u bë asambleja, mënyra se si u procedua, ka pikpyetje të mbarë morale që i vënë një dyshim të madh seriozitetit të atyre që organizuan për të prodhuar maksimumin e nevojshëm të vlerës për organet drejtuese. Ndërkohë, zoti Shyta, në fakt edhe Kroacia është përfshirë rre para një muaji nga një situatë ngjashme. Është ish futbollisti Davor Šuker, i cili është shpallur jo legjitim nga një gjykatë e vendit të tij, pavarësisht se UEFA kishte cilësuar zgjedhjet si të rregullta. Mendoni se është rralla e dukës? Unë nuk dua të merrem me individin, apo jo, pavarësisht se individi përcakton frymën kur ka fuqi vendimtarëse. Është e vërtet që ka ndodhur në Kroaci, është e vërtet që ka ndodhur në Shqipëri që Kasi, për shembull, i Lozanës ka kthyer mbrapa Federatën e Karate sepse vetëm një antar nuk ishte regjistruar në gjykatë. Pra, është shumë i rëndësishëm futbolli, është shumë i rëndësishëm sporti dhe nuk mund të vazhdojmë më të qeveriset me, si thua, në përkëmbje të ligjit. Me qëllim ose pa qëllim, ne nuk diskutojmë për pjesën e qëllimit. Flasim që duhet të jesh në rregull në çdo hap ligjor që ti të kesh legitimitetin thua që unë po drejtoj një institucion. Përndryshe, po nëse ti bën një gabim dhe kjo është, pra, nuk është më sport në këtë kontekst. Futbolli, sporti është një, si thua, marrëdhënie shumë e komplikuar institucionale, si çdo fushë tjetër. Dhe nuk mund të themi punë e madhe se nuk zbatojmë ligjin, se ne jemi duke bërë kampionatin në rregull, jemi duke, jo, ligji nuk ka vlerë kampionatin në rregull. Ligji patjetër, çdo gjë ka vlerën e vet, po kjo është baza. Pa. Dhe të shkelësh ligjin ose të mos respektosh ligjin, nuk justifikohet me suksesin. Pra, ti mund të rast qëllimi nuk e justifikon mirë. Ti mund të ke shkuar në botror dhe ti je kampion bote, po kjo nuk justifikon faktin që ti domosdoshmë nuk e respektuar ligjin për një çështje të caktuar të. Pra, çfarë do të themi? Do themi që mund të jesh, bota ka raste që ka qenë presidenti i Republikës dhe ka shkelur diku ligjin në Profundamburg.
Po, sigurisht. Ndërkohë duket se këto zhvillime në futbollin shqiptar kanë ngjallur shpresat e ish kandidatit Bashkim Fino. Ai ka thënë se nëse do të ketë zgjedhje të reja sigurisht do të rikandidojë. Mendoni se është një mundësi pozitive, mund të jetë ai ndoshta presidenti i ardhshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit këtë ushtrimin tuaj? Unë nuk më takon të, si thua, të paracaktoj ose të paragjykoj vullnetin e trupës zgjedhore. Nuk është kjo, domethënë, e përsëris, për mua nuk, për demokracia është shumë e rëndësishme në sport, është elementi kryesor i funksionimit, dhe e thash fillimin e procesit, demokracia është procedurë, nuk është rezultat. Mm-hmm. Ne, president federata, kemi pasur edhe në kodë diktaturës, po i caktonte dikush me gisht. Procedurë, nëse procedura është e rregullt, nëse zbatohet ligji, nëse respektohen të gjitha ato që janë, si thua, klauzolat ligjore, kushdo le të jetë president. Pastaj ajo është vullneti i atyre që realisht janë. Por kur flasim për një zgjedhje të rregullt, duhet të jemi, si thua, të ndërgjegjës, duhet të respektojmë ligjin në çdo detaj, në organet ato, në shoqatat që janë të zgjedhura, në përfaqësimin e ligjshëm, në eliminimin sa më shumë gjithë mundur të faktorit politik në vendimmarrje. Se në momentin që janë tre çreku kryetar bashkie në atë asamble, çfarë kuptimi ka? Sigurisht. Që vjen kryetari bashkisë që mund të shkojë tre herë në stadium, vit dhe nuk vjen drejtuesi i klubit që e ka për ditë dhe paguan paratë e tij apo i dhimbse të klubit. Drejtuesi politik do pyesi partin se këtë votoj. Se këtë votoj. Sidomos kur përballet dhe nuk ka rëndësi, po, nuk ka rëndësi i njërin apo tjetrin, po. Apo jo. Ndërsa drejtuesi klubit do shikojë interesin e klubit. Uh-huh. Dhe se çfarë prodhon kjo? Dukën apo Finën, për mua ka shumë pak rëndësi sepse kjo është pastaj realisht vullneti i futbollit. Por ne duhet të jemi të kujdesshëm që të jetë vullneti i futbollit dhe vullneti i ligjshëm i futbollit. Pra vullneti i futbollit që respekton ligjin, respekton dokumentat ligjore dhe statutore që përcaktojnë vendimarrjen federatë. Jemi në kushtet kur asambleja e jashtëzakonshme zgjedhore mund të përcaktohet nga Kasi? Ne, shiko, ideja është që ne jemi në ditën që gjykata ka thënë mos sill dokumenta shtesë për të provuar që antarët që kanë votuar janë, besoj unë, janë antarë të ligjshëm. Është minimumi që kërkon gjykata. Sepse gjykata nuk certifikon apo jo, në qoftë se nuk ka provat të përshtatshme, pam skandalet e pronave që kishin votuar të vdekur në sensin asaj, pra gjykata do thotë që këta janë gjallë. Figurativisht, pa që këta njerëz janë njerëz që ligjërisht janë të regjistruar. Në momentin që gjykata e shikon që këta janë të rregullt dhe thotë që këta janë të rregullt, atëherë legjitimon këta që janë zgjedhur dhe vendimet që janë marrë. Në momentin që gjykata nuk i legjitimon, tashti ka një opsion që mund të vazhdohet edhe të hidhet vendimi i gjykatës në apel, pastaj në gjykatë të lartë, pastaj ku e diun, gjykatë kushtetuese. Ka një vendim, do thosha unë, më bon sens, okej, okay, derisa kjo gjykatë nuk e njeh se është kjo çështje dhe verifikohet çështja, atëherë bëhen zgjedhjet prapë dhe nuk shoh që është një problem, me kusht që derisa të bëhen zgjedhjet e tjera, këto pra të rregullohet kuadri ligjor i shoqatave që janë anëtar dhe të përcaktohet qartësi që ka drejt votojnë ky, s'ka drejt votojnë ky. Pra, është e thjeshtë për të zgjidhur nëse ka vullnet për të zgjidhur. Ndërkohë, nëse do të ketë mbetemi gjithmonë nëse pasi nuk e di mendje se çfarë do të vendosë gjykata. Nëse zhvillohet asambleja e jashtëzakonshme zgjedhore, si shikoni kandidatët? Mund të ikë Duka, janë figura të tjera që mund të afrohen? Shiko, nuk e di realisht se si do funksionoj. Po. Do të jenë të njëjtit kandidat sepse nuk kanë mundësi të ribëhen kandidaturat, sepse edhe kjo mund të jetë. Mund të thuhet, shiko, vendimi i gjykatës mund të jetë që nuk e njoh këto zgjedhje. Po, duhet të përsëritet me tre kandidatë. Duhet prisur, tash do thot ose kjo është diçka që duhet zgjidhur, edhe është institucionale, me të njëjtit kandidat apo hapen zgjedhjet nga fillimi dhe mund kanë drejt të rikandidojë të tjerë. Kjo është diçka që duhet zgjidhur. Ne nuk mund të themi, si më thonë, tre pa thënë një. Po, pa kuptuar realisht që gjykata do thotë që sepse e përsëris, e gjithë kjo mund të jetë një fortunë në gotën e ujit, se mund thotë gjykata po, i mora ato, janë në rregull, vazhdo. Po. Nëse gjykata thotë nuk janë në rregull, duhet thotë deri ku nuk janë në rregull. Nuk janë në rregull vetëm don pra bëni asamblen, po mos i fusni këta të shtatë. Apo është e paligjshme asambleja dhe filloni dhe njëherë nga fillimi, mund të ndodhi siç ndodhi në Itali për shembull, pajisë nuk ishte ngjashme, që kur e pa shteti që nuk janë të zot bëjnë, vuri një komisar dhe thashë ky komisar i për 6 muaj do organizojë zgjedhjet e tjera, se në gjithë këtë gjullurdi që ne po shohim në futboll, po jo vetëm futboll, prezenca e shtetit është ajo që është shumë shqetësuese. Nuk e shef në asnjë vend që të pozicionohet dhe thotë, shiko,
unë e mendoj kështu, ti e mendon ashtu, domethënë unë jam ai që vendos. Seri është detyra e tij kryesore është të ruaj ligjshmërinë dhe të kontrolloj ligjshmërinë në sport. Domethënë që shikon që ligji nuk është zbatuar, në që shikon që futbolli apo sporti ka probleme, duhet ndryrë. Mënyra si si ndryrën është e përcaktuar me ligj, në respekt të autonomisë vendimtarëse, në respekt të asaj që, domethënë, ka detyrë të bëj, por duhet të jetë. Kështu që është gjithçka në pritje, është një hap, domethënë, një zhvillim, le të themi, i veçantë, sepse këta njerëz kanë votuar para 4 vjetësh dhe askush nuk u shkujtuar në si gjykati ta kthejmë mbrapsht kërkojë etj etj. Kështu që është një zhvillim për mua personalisht, duke i marrë gjërat në kuptimin pozitiv, si thua, është një përpjekje edhe në këtë fushë, sado të vogël që duhet për të vendosur një shtet ligjor, sepse shteti ligjor nuk është vetëm gjërat e mëdha, por është edhe këto që duken të vogla, por që realisht domethënë janë detaje që prekin 20.000 apo 30.000 njerëz në Shqipëri apo shumë tifoz apo spektator që duan që të ketë një futboll, një sport, don të ndërtuar një bazë ligjore. Kështu që nëse shteti ka ndërhyr, unë e shoh si një tregues, shteti kuptimin e saj pjesa gjyqësore, si një tregues të një tentative që edhe në këtë fushë të vendosin ca rregulla loje të sakta. Ju personalisht do të rikandidonit në komitetin ekzekutiv të FSHK-s? Tash varet se ku fillon loja. Po që se loja i fillon që ata që janë duhet të jenë, nuk ka asnjë problem, si më thën, unë nuk e shoh, si më thën, kjo është një garë ku nuk ka të humbur. Fitojnë ata që fitojnë, po ata që nuk fitojnë nuk janë të humbur. Tenton, paraqet një program, thua që unë dua të bëj këtë gjë, nëse thon jo, sa i tjetri është më i zoti, nuk ka asnjë problem. Tash, kjo është që ti shërbej futbollit në pra tërsi. Ti ofrohen 20 për 10 simbolikisht, dhe këta domethënë të 20 janë të mirë, po 10 janë më të mirë se të tjerë. Në planin nuk është ky problemi, apo jo, duke parë, duke bërë. Shikoj. Ndërkohë sot e shyta jemi në limitet e kohës, po një pyetje të fundit shkurtimisht, vendimin për përjashtimin e Skënderbeut për 10 vite nga kupat e Evropës dhe 1 milion euro gjob, si e komentoni? Edhe ai ka një problem ligjor, që natyrisht është një problem i cili do vazhdojë të ndiqet në shkallët e tjera për të provuar deri në fund pa fajsin ose fajsin, ka dhe një problem moral, që është problemi që në fund fare duhet bëjmë logaritme faktin që UEFA, UEFA dhe UEFA nuk është njëre mirë dhe njëre keqe, UEFA nuk besoj unë që ka zgjedhur Skënderbeun për ta bërë shembull negativ, apo jo, nuk i besoj, si thuash, komplotet kundër Shqipërisë dhe kundër futbollit shqiptar, nuk i besoj, mund të jenë, po unë nuk i besoj, apo jo, ka vënë gishtin dhe ka thënë që keni një klub në Shqipëri që ka këto probleme. Unë dua që në fund të këtij procesi Skënderbeu dali pa fajshëm, por në rastin që flasim, kemi një institucion që është institucioni drejtues i futbollit evropian, që ka drejtuar gishtin jo vetëm ndaj Skënderbeut, por ndaj futbollit shqiptar, për të thënë që shikoni, po ju dënoi një klub në si thua është në më shumë se çdo tjetër që është 10 vjet edhe 1 milion euro, se është dënimi më i madh që ka bërë në UEFA deri më sot. Pastaj shpresojmë që në fund fare dali i pafajshëm Skënderbeu. Falenderoj shumë profesor për kohën që na kushtoi. Faleminderit edhe juve.